Oggi arriva il Ma sta dit e ndrëve të emri, edhe si ka meqo, 3-4 dit. Ish ke emri, mos dredh ke emri, mos dredh. Mos dredh. Që kjo akonti i tretë të unë që ka të lëve. Mos dridh, një vëzhet fëllëve sa i ka njës. Ja, te të zura mi qërdua, te zura mi Maqo, e maqore. Burim. Leo, unë e tani kajtë bashkëna me bo, falë flakra. Burim. Ngo, Romin, qa dishe me thonë, hajtë fola Petrami. Se të fondani që shko bashkë që shduhet, të të mja thonë se njerës të rejdypin, ndryshë rejdypin, a më pëtën si dhe qaj. Drill, hajde, Mos follow dridhë dhe bani. t'ja bëni fëllu, si gjun lule. Të njës, dhe malqëri ashtë në më nishë, që dina mja bo kajtë fëllu. Edhe që pi akan ka mu folë, ta dini. Ta dini që që pi akan të malqëri a që ashtë, ka mu folë, malqëre, folë dhe të bëjnë fëllu. Kajtë fëllu, mos dridhën. Në që e dhe nasi familje, ja bënë fëllu. Lajnë, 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 ishtë. Hinë, hinë, bënë fëllu. Mos dridhën, ja bëni fëllu, kajtë edhe që kjo akon, me level 33, sonë të foljet. Unë polit mu, ajtë, hotëri, që unë i bëjnë një mi followers, ha? Ani, Bënë që ja bëti fëllu një mi mje. followers, aty kana me ta folë. Që Hajde, besa. njerë. Nëse ngujnë këta ty, shështënia jote. Njerës, hajde, se janë rujna emri na, ja Po bojna për shka nimi shkru. followers Mos apo? dredh, po mos dredh ke emri. Po dërnë me folë që ta kanë, të shëpë, po dërnë me aboni mi followersa. O bë një follow dhe njerës, hajtë nga në muë, hajtë më si akshën e emre, bë një me si më shirë. 23 followersa i ka bo, dine. Ej, më zhuj më lullë, asë kur gjonë se që e ki emrin atë. Hajt, hajt, bal, bal. Vanja një follow më strirë, kajtë bashkë ka mu folë që kjo akon, dine. Nëse e më rajam nëse për gjurë njullin e se. Më strirë. Ua, më strirë. Ja, më strirë, më strirë. A, ka mu më ngu që kjo akon, të rëmë të shpisë. A, besë një njës orë, pejle vel njës të nonë, dhejle 33 ka gjurë të une. Ka me më ngu Apo? shumë, më strirë. Kura për të shpis. Njës, njës të Ajde, këtë të zove. mesa. A Vaj, të këtë pas një apo follow. Që di mos drillit, njës. Vaj, Baja një follow mos drillit. O, mos drill. A e pepa gjenën? Kik shtu. A, bo, mos drill. Ej, mja bo këtë follow mos drillit. Trollet e një follow vjes a i ko. Bo në bë njës, mi, bashat modhi sot që kja kanë ka mu fol njës. Nuk e O, kena për mja bo kam follow vjesat. Po e kena vesh për mja... Me i bo një mi edhe mi au fol. Bravo, Ljan, kush ja bën follow ve ko? Edhe e fitan, hajde. Kush ja bën ma shumë të follow va që ti mos dridhi ka me fitu akonti. Trotë të trej ko. Bëmë një mjutë tja tje për me anë jam, nëse më dë një për me anë. 34, që shtu ja bëjnë? Dëmë, pa ndirë. Ja, që ta shonë ja bëjnë, ja u kalëzë i kështë në foto. Më Falem. mo emnin, mo foto emnin, mos ga Por zonë e emnin. emnin. Por e më ka zonë, ja, zonë moj. Tet lule njerë. Mos drill, as Të mujtë e të mjanë dhu, moj qita. janë dhe, më përra zë me ime, së sana. Edhe këtë tri. Tri lule. U kryllon. Njes, veç mos dridhë t'ja bëni Po, follow, këtë bashkë. Tërre të ka lule. 34 follow e sa njes. A pëshe s'dojnë po me mora konte, shqitot. Folja u jepë dhe s'dojnë. A mi thonë a peblin e blin. Pasha zudi, mi thonë a peblin e qëta konte blin. Njës kajtë bashkë më zdridhë t'ja bëni fëllu. A ka mu mungu që kjo e rap të shpis. Se sa leoni, sa E moca, do orë me për thonë që shtiga. vi kanë lojtë anë. Ja, vjen me akon tjetër, në kusmet. E qysh ka me të mungu kur po vi ka me akon tjetër? Që kjo emri, akon të që kjo me emër, ka me mungu. Aha. A një dele që apë nga peta ti akon të temrin më zdre. Pja vojnë A po follow-up, manqure, gjuni! manqure. Pja vojnë follow-up. Pua, fort! O, hajte, nëjësër lëtë vjen kur jam vetë, në life e ja Ua, bëjë. ba! Ua, i kështrash koka! Shpëtë! Pa jo bëllë që ta është 130 vetë të une. Hajte, për njështë, për një një mi follow-up, sa djollit, hajtë! Mësë e lezën e fillime veç më Ua, parisht në të më zdrilla, ne, ne.
I kam eq ashtu për shkak që s'ka dorës me ditë ku shok kë njës. Kështu që më zdridhë t'ja bëni këtë follow. 32 followersa. Hajde marrë njës për 3, për 3. Hajde njërë, shkretë më zdridhët. Që më zdridhët, për të mujna follow që të me një akont fake. Bat, jo kena gjithë tam një në kundë, shkretë për masë, që aty të kena lëmë basë kundë. Që? Follow më zdridhët. E më zdridhët, e këtë telefonit. Hitëshe, hitëshe, hitëshe. Që, për i noti. Po më zdridhët, nuk është një tu, për është një diktat. Po më zdrëllë, unë t'a bëjë sarë follow, lo, e shola, e shola, e një mit, e shola, ta një që një mit bëhën. Te bre, dhe unë e pja bëjë. Edhe pëse s'ma ke bëjë, heq më s'ma, heq më s'ma këthe, veç, bani një mit ma shpejt, haj. Nalë bre, a bani më s'me luma, a bani më s'me luma, a bani. A në gjuj në lonë, gjuj ma në lonë, gjuj e malë sërë se më në lonë. Hajde, hajde njerës, bën një follow më zdridhët, hajde. Hajde, hajde. Djetra. Bravo, majtësore. Bravo. Par bravo. Majtësore, prit visin një tash. Hajde ti follow në 5 minuta lojës, hajde. Hej, borem, e pësit, a bëm ishme të vezi që ka vlojëm? Ha. E pse me i boni mi follower? Nisë dikëm, se i boni mi followers, a pëtë që vetë mësë përdega me follow accountin? Po për ka qef që ashtë të një mi, mi bo dhe mi a follow, se jo që nëjë sen, mi a bo publik. Se kjo konë account privat. Bombastic side eye. Një mi followersa me Hill Life. O, ljap, të ongë shas zemrën! O, ljap, dy qupa të të një qupre, ljap! Apo? Ongë shas zemrën! E një që galeria! A ti ku qime qa valia, ljap? Se dy qupa të të një qupre një person. Se këtë pa ka një qupa një. E një qupa një qupa një qupa. O, ljap, ku ma njova? A dojnë me blje temin. Se dy janë bënes. Kur du me blje akauntin tem? Që ta shkuna? E, valia që se brak që bujt me duan. Ti, Ljap Kumanuva, ki mund si jo bro me gju dhe një qësi? Apo e kapitan? Opa, po e ma ka kohë. Ej, bëja një dhe mos dridhit follow, ku me të bre mos dridhit? Ku upi? Që të e dridh? Ape, e dridh zore da, me mu.